Në Galerinë e Artëve në Qendrën e Kulturës në Ulqin solemnisht është hapur ekspozita veprimtarive të ekipit futbollistik Djemë të Shestanit, të cilët janë një shembull shumë pozitiv se si duhet të organizohet brezi i ri për të hequr atë nga rruga, bastoret sportive, klubet e natës e tjera. Kjo është merit e fëmëllitarit të Braticës Dom Gabriel Grabanica. Ekspozitën e shpallit e hapur profesori edukates fizike, Rok Lëgjura, i cili përgëzoi priftin Grabanica për këtë vepër humane. Kam derën e pasi që në nëmën saj natë e bukur për mua, të përshëndes gjithë klubet, dhe të thomi në rama, mirë se u kemë gjithë, dhe mirë se në kemë ftuar e për mirë se në tesë i ndërruar në të tri. Nas për profesionin të tëmi dhe të shqeqej këto fotografi është mes të jema. Besoj që mes të juve që kini marë pjesë në shëpar, shpesh herë ka ndohë dhe kush që ka ljurë dhe ka thënë shodhe nuk kemë në forë. Ma lipë të pak kondicion. Dikush sigurisht për pi prapë mramë, zdo me pi prapë. Dikush kom pi duhanin do me i danë. Dhe për që se janë prej qdo në misë nga një, e kemë rri një qëllim. Një qëllim shëndetësor, o për një qëllim edukativo sportiv për të arqme e rrimisë. Dhe me në që a shumë në rëndësi, që vetëm një, në që se kanë dhirë për një humërës, që thash negative, të kalën në rrugën e drejt edukimi, mendoj që është e mirësarë. E jo, me një masë, kështë e male, me aktivitetet tila 5 vjeqare, Dom Gabrieli ka të rëgurë se një mundë edhe për tej profesionit të vetë tjetë të ndryqen për rrethin shëqnëve. Të ndrysim atje ku kemë edhe afinitetet tonë. Pra një, Dom Gabrieli, falimderit që një prej me shtajve të kësaj zonë mundë të për tej i këterit të bajt të qka për e minër. Përëndere shumë për të përëndere. Ndërka që Dr. Nail Dranga, drejtori Qendrës e Kulturës në Ulqin, tha se duke falendëruar priftin Grabanica për këtë përkushtim, edhe si që tha Dranga, si kur dhe kleriket fetar tjerë të ndiqnin këtë shembull, rinia jonë do të gëzon të një edukat të spikator sportive. Duke marë parasysh një përvoj shumë pozitive për të 5 vite, unë kam besim të plot se kjo tradit do të vazhdoj edhe me tutje dhe do të arrihen edhe rezultate me të larta. Andaj, për mua është edhe një privilegjë sante që t'jem këtu dhe të marrë fjallin e rastit nga vetë fakti se nga koha kur në famullinë e Braticës është i pranishëm Dom Gabrieli, shumë shka ka ndryshuar në mënyrë pozitive. Në mënyrë pozitive, sidomos për rininë e kësaj famullie, po edhe të tjerët, duke u bërë model edhe për subjektet e tjera në komunën e Ulqinit edhe me gjerë. Pse e them te? Sepse shumë me pozitive angazhimi sportiv dhe bashkëpunimi me njëri tjetrin, por edhe me ekipet e tjera nga vetë fakti se jemi dëshmitar një pjesë e rinis e kalon kohën duke ndajur në për kabinete ndryshme, pastore, apo vrimtarit e tjera, por fatkesisht shumë më pak në sport. Andaj, unë mendoj se ky mision i sportit të cilët ju e keni marrë me shumë seriozitet duke i falendëru Dom Gabrielit, do të jetë një mision i juaj në të ardhme dhe një mision shembull pozitiv edhe për të tjerë. Dom Gabrieli tha se ky është vetëm një fillim i fillimit të një udhëtimi të gjatë me rinin tonë dhe falenderoj të gjithë ata që kanë ndihmuar dhe përkrahur aktivitetin e grupit futbolistik Djemë të Shestanit. A i në emër të këti grupi ndau mirënjohje në shenjë bashkëpunimi, në këtë mes mirënjohje ju nda dhe televizionit Teuta. Ju kina thirë këtu për mjë të regu se 5 vite ashtë fillim i fillimit. Asë fillim nuk ashtë. Ashtë fillim i fillimit për një punë a fa gjatë. E natyrisht të i pa fotografit, të i pa gjemë, vajzat, gjitha ta që janë përshim, këto, shofim se ditet po ecin, edhe vitet po shkojnë. Por gjithësësi, e kena lanë një shenjë.
pozitive, për arsye se e kena njoft Malsi, e kena njoft Shqiprin, e kena njoft Kosovën, e kena njoft Italin, e kena njoft Zvicrën. E kudo që shkojmë, i kemi dyrë qenë. Nuk po shini as një kupë, nuk po shini as një medalje, sepse nuk kena marë. As një herë s'kena fitu vendin e parë. Nështë as vendin e dytë, jo. Por të je pa këtë kombinim fotografish, ma mërdenja se keni fitu edhe vendin e parë, edhe vendin e dytë, e keni fitu shumë a shumë. Keni fitu shoqni, bashkëpunim, respekt, merim, e shumë e shumë tjerë. Natyrisht, i falenderoj edhe grupin prej Malësie që kanë ardhur këtu, i falenderoj gjithë ata të cilët na kanë përkrah, gjithçka që kena ban në mënyrë vullnetare, edhe interesi vetëm për gjithë këtë angazhim e gjithë këtë kontribut, interesi i vetëm është bashkëpunimi, ideja për me qu për para një kulturë e një edukim edhe për mes sporti. Sporti për ekipin, tim familjis, edhe ideja sportive nuk është për me nxallë konkurrencë, nuk është për me vu në peshë pushtetin ekonomik apo edhe profesionistin, por me vu në peshë konkurrencën e edukimit, konkurencën e bashkëndarjes, konkurencën e respektit që mund të vijë edhe përmes sportit. Po shohim sot në këtë botë që sporti është ndrur në një biznes. E këtu përmes këtyre fotografive edhe ata nuk e gjenin. Është ndrur në një mbrojza luftë. Natyrisht këtu shihni vetëm bashkëndarje e bashkëpunim. Shumë shtete, edhe kope tjera, edhe besimi tjetër, edhe besimi dhe tjera, janë përfshim në programin e vlerësimeve të cilat mënojmë se i duhet kësaj shoqënie. Jena në fillim fillimit, ala në fillim nuk jena, e kush ka me pas durim, natyrisht kena me mri edhe në fillim, por kena me mri ma vonë, edhe në shkallë tjera. Du me falenderu edhe lojtarën ma drejt që e kena këto, që është Sara, që për mes fotografive keni me gjithë dikon, por natyrisht du me falenderu edhe ma të më shumë. Bashkëpunëtorët ma të mirët i kam listë parë. Atër ma vojnë edhe mundëm i pak edhe ekipi me ju spjegune se diku i kam interesu, por lejoni vetëm pjesën e parë. E kena të vete udën si bashkëpunëtore e cila vjen regullisht me në ndjek në aktivitetet tona. E kena kohë një avore e cila shkryun regullisht për aktivitetet tona. E kena revisten Buzuku me kryeredaktor Dr. Sim Dobrecin i cili shkryun për aktivitetet tona. I kema dhe disa miqë që nuk janë këtë të praneshëm, por shpirtisht janë. Është ekipi Cis Marigona për Zvicrës, Stuba City për Italie, Malësia Reisen për Zvicrë, të cilat në një mënyrë janë bashkëpunëtorë vetëm për me i promovu vlerat, edukimin, edhe kja është tanë punat të cilat ne si ekip e banë. Jemi ekip futboli, lujmë futbol, por këtu keni me ba edhe një panoram tjetër. Ju dhajmë mundësi gjeneratave të reja, gjinive tjera, për me u marrë me sport, e për me kalu së bashku një pjesë tjetës për me sportit, të e pasi qëllim kulturën dhe rritjen shpirtnore.